edhe për buk po thot o agj, unë po du mja boj iftarin i vogël, e ti i ri e tri unë dhe të merujt ti i ri e po shaj e lodh ja ja nuk lejaj unë du të boj iftarin gati mi shërbi vlaznive është ibadet ibadet adhurim ne gotuj mja dhe mlat do të me një vetën krenar që pa ki mësi mja dhe mlat ne gotuj ibadet pejgamberi Allahu që ka shërbyje vllaznive muslimanve alayhi salatu wassalam ibadet ai tregon modesti dhe tregon që i dën vllaznin dhe dën me qen sikur se ta mos mu dallu prej tyre me thonë unë jam i pari apo jam ai vjetri apo jam ai meçmi apo jam ai pasuri e ju do të më mnajt mu të tan më shërbyje ja do të dhën më shërbi juve Dhe këtë djali nguli ka me bëjftarin nga të azjiru shumë djali ri, 15 vjetë. Dhe ka qita farë të nxjeren me vlu në diqka, edhe o kotë pa ka i ka thonë të pëshej një tru dhe sa të vlem, e ka nëza gjumë. Flajti. I ri ju flan me i herë. Kë buku da me thëtë, kore pashë që vanue, shkove tha shokve, vëlla e vanu diqka djali që ha botë, të këqyru më qa ka kur shkoj flajt të njëra për vlen ajo të ora mu kotë një tru me pushu për kanë za gjumi e në gjumë për kesh një një të kesh në tëmbel thëm ka dalet e bëju në bukër më stja në zirë në gjumi letë flajt në të pushan kur o qumë për gjumi të pëtë më bëha lal se pas ka pas za gjumi që o në bëj gati Dhe thash jeti pusha, unë e bëj gati. Dhe i thash, më trega pse kjeshe. Tha, o, kam pa një ander shumë të mirë e shumë të mbel. Tregam për e zetë zotë të që farë ander për. Tha, po shanë në rajë, Se futa një një kopsht madh I bukur, I gjelbërt Mrena në të kopsht të shka një palat I mirë La ilaha illallah Nuk më shë me përshkruhe Perdet e lëshun e posht I ndërtuar prej Argentit Thët kur do vajza treja E qun perde nalt edhe që të nkryte në dritare për më këqyrin muë ftyrat e tyne që të shinuri dhe drit thë dhona afrova drej tyne e ato pëthojnë jo jo ti nuk i e për neve e pëthot njona tjetërës kë është burri I mërdijes E për thëmë kushë mërdia, thënë hinë mërana shka që atje naltë, e gjimë. Dhe thë të futa mërenda, kërë futa mërenda mahnita për i bukurive të mëdhata, ati i palati, ati mërana diko naltë i shka një shtratë, i pa përshkrushum dhe në tëmi shtratë një bukuroshe që mëst miruj ka Allahu sytë, pa të në mëmku pëj nurit dhe dritët sajna dhe të ati shtrati. Thë dhe një afrova ngat asajna, e bona tërë me shkua me përqafuat grumë. Thëtë ma boni jo, jo, nalu, pa thëtë mirë se erdhe o velihi Allahot, o i dashni Allahot, ti je për mu dhe unë jam për ty, Tash nuk bën më mprek me dorë, takimi jonë është nesër pas dreke, dhe më dulë gjumë. Këmë nuk do me a kuptoj mirë që ka dhe me thamë. E ka kuptu fërtë mirë. Komentimin e kësaj andre, e po i thëtë, o birë hajrë, inshallah, andërt mirë pas ke pa, inshallah hajrë, o zëtë. Edhe bojnë iftarë, Pushojnë atë natë,
edhe nisen drejt frontit edhe afrohen në front. Ende kjo pëtregon vetash. Të dhe subhanallah në mëngjezja nisëm luftës, na sulmëj armiku befasi, pesul muna aj na sulmëj, edhe na sulmëj thëtë sulmë të vrasht, shumë. E murë shpaten I pari kjo djali o nisë në front të fut mrena. Edhe ashtu qysh kështë të thonë ma heret, një me kështë të qenë një aftë shumë shejtari mirë, edhe mbyti shumë njerës. O largun pak sa armiqt, thë të në I shkova djalit, edhe afrova me kali aferi, thë shumë o glësh. Ik mëra pa. Lena neve dalim në të parë, ti e djali ri. Na jena ma të pjekun se ti, e luftoj ma mirë se ti, ik mëra pa. Thë po to aqë. A se kënë dëgjua jetën kur anurja e juhën lëdhina amenu i dha lëkitu më lëdhina kefëru zahfen felatu e luhu më lëdbar? A se kënë dëgjua jetën kur anur ku thëtë Allahu o ju musliman kur të takon një armeqt në luft më zgabani mja këthy shpinën e ti pa dëmja këthy në shpinën anë gjehna pa dëmën që mua? Qa mi thonë? Tha të munu e me bind kur ka ardhë edhe një sulm edhe ma I randë se sa sulmi I parë. Na rëken me të shtirë më shrikt, I dhujtartë, dhe më humbi lidhja mes me edhe tina prej luftës të madhe, beteja e madhe që përbohet. Më hupi. Dhe zgjati sa zgjati kjo luftë deri sa dikur mas dite përfundoj. Dvram prej anës tonë muslimën sa të dushë. Për edhe pejty në sa dush, edhe ata o largohen I shpartë Allah I Zotë. Ky për thëton e galjen kërësore kisha që shë me gjithë ku me djali që ka bon I Zotë I me ta. Edhe hypo në kali, që ashtu në përgjenaze për heci, deri sa për një za, për thët, thërmëna agjen e buku damen, thërmëna agjen e buku damen nëse njëhni. Kër njëta zanën, zbrita pe kalit edhe afrova nga. Ju kështë e mush ftyra me gjak, nuk e njofta. E kështë në shkel kualt. Ishë bo gjak, krejt gjak. Vesë në za dhe këpëra përmeni emnin se nuk e njofta. Janisa pëkaj e pjafshi gjakon me këmi shteme. Për thëtë pse pëkanë. Moskaj, edhe gjakën mës mafshi me këmi shtane, po me këmi shtem, me mafshi gjakën. O aqë, Allahu ja përënej nanës hedije në vetë. Sepse nana kër ja kështë të dërzue djali, kër kështë të thanë djali të munis me shku atje, I kështë që e durët për pjetë e kështë thanë o zëtë. Kjo është djali vetëm I jem. Është loqka dhe shpirti dhe zemra jem. Ma prënë mu hedio, zoti jem, ki djali e takohë me babën e ti dhe me dajt e ti atje në gjenet. Thëtë Allahu ja prënë nanës hedijen. Më rëkit këmish me gjak, e qaja nanës Letë bindet se Allahu ja prënë I hedijen Kër e shëhë gjakin të ema jë bindet Në ishe nuk bindet Fëtë aqë Që të hyria që I pashën e dja andër Tash për I shëhë me sy Fëtë kë nuk më isha me nalë vajnë Në të I kajt E nuk disha që ka me than Dhe në fund thash Hëdoen la ilaha illallah o anë Muhammed Rasulullah dhe I dul shpirti dha shpirtin vëvlushi shkajta Allahu shkajta Allahu djali 15 djali Allahu Akbar Allahu Akbar la